I bashkë në televizion. Po mbahet edhe mu qefi që jemi e koleg, një format në cilin unë isha këtu dhe kemi diskutuar, kemi pikave gjatë këtyre jave që lan pas për idejnë e këti formati, cilë thënë drejtën, i ka munguar, pa kjo televizionit tonë, po i ka munguar televizioneve kosovare në përgjithësi për tema cilët ballafaqohemi çdo ditë, po pak kemi formate cilat se dedikimi është 100% aty tek fenomenet dhe tek çështjet sociale, përderisa regjia po ndihmon me pa dhe promo. Po, faleminderit pak për idenë. Dhe prej kolegëve këtu që më kanë ndihmuar sot me ndërtu një identitet të misionit për fshigje dhe sonografin, ku kemi insistuar që në rast sonografia fillimisht pas jetë shumë modeste, sepse në fund të fundit subjekti është moderatori dhe përmbajtja e misionit, mesafirët po ashtu. Mm-hmm. Sot si janë kështu e kam emërtu, është një farë arene e ngushtë ku diskutohet për një temë caktuar sociale. Unë mendoj që ka nevojë të thotë edhe shoqëria ku ne të shohim, ku provokojmë dhe shprehim mendime po ashtu. Në këtë kontekst dhe në gjithë rrjedhën do të vazhdueshme shoh që njerëzit paksa janë edhe të ngarkuar mbase të mos them të polarizuar me, sepse kjo është edhe tema e parë e misionit, me temat politike të vazhdueshme. Mm-hmm. Mendoj që si shoqëri kemi nevojë të diskutojmë për gjitha temat që na rrethojnë nga jeta e përditshme, të filluar prej vlerave që ne kemi, prej temave subjektive dhe objektive, thotë që janë në gamën e temave diskutimit për shoqërinë. Mm-hmm. Nuk është detyrë ime në fund fundit, sepse unë nuk jam sociolog, në fund fundit nuk jam në tendencë me qenë intelektual, nuk jam mend. Ne gazetarë prezantues jemi të gjitha nga pak, kështu që mundohemi që t'u afrohemi sa më shumë. Unë e pranoj dhe me kështu pa modesti, pa modesti së dushme dhe pranoj, po nuk jam intelektual dhe jam tendencë, ajo që unë bëj vërejtje vazhdimisht të gjithë intelektualëve në Kosovë, si kur shoh që kanë hecë dorë për jetës publike, të gjithë intelektualët, ata që merren kështu përkushtimisht me shkencën, në çfarë do fushë që janë që mund të kontribuojnë në shoqëri sikur ikun prej jetës publike dhe prej prezencës në media. Mm-hmm. Do të prandaj edhe këtu i bëj ftesë të gjithëve, sepse unë në fund fundit unë nuk jam autori, unë jam vetëm organizatori i emisionit dhe jam aty të përcaktuar një temë dhe për të krijuar një mundësi të mirë të debatit, të çfarë do teme që aty debatohet dhe diskutohet. Sa është vështirë rrugtimin e këtij emisioni? Unë punoj në televizion tash sa vite, ju keni nisur shumë më herët televizionin dhe e dini se në temat të cilat janë shumë delikate vështirë me gjetë njerëz. Shtint njerëz që thon po, për më ardhmë pas njerëzit adekuat nuk vinë në për emisione dhe në për panele të tilla. Kështu që më thuaj se kemi duar rrugtimin sepse është një sfidë në vete krijimi i panelit. Formula zot që unë diskutoj me shumë profesor universitar, shumë njerëz profesionist, profilet që janë me të vërtetë profesionist, mm-hmm. që njohin do të fushës po. Të çdo fushë. Thot, është që shpesh ankohen për atë që po ndodh, për hapsirën, thot, sigur, tash nuk po marrim shembuj të një fjalori më vulgar, na ka zonë hapsirën, unë ju them hapsira është, por ju nuk jeni aktiv. Prandaj, ideja është që se cili profesionist, fillu çdo profesor të fushave, çdo mos të them edhe shkencëtar, thot, po me gjithat, të jenë prezent, të japin mesazhet e tyre, idetë, dhe t'japin, dhe të thotë, frekuencën në frekuencë edukative për publikun, për gjithë ne, në fundit. Kjo është qëllimi i emisionit. Mm-hmm. Ne besoj që jemi ngop me temat politike, base në emisionin e parë, që cili i pëtë ne, se do të kemi diskutu, kanë debatu, dhe mësafir, të thotë që kjo polarizimi shoqërisë, dhe gjuha urrejtjes në shoqërinë kosovare është e shqetësuese. Unë pash pak panelin, por shikuesit do të mund ta shohin nesër në Roma për 22:30. Po. Tregon pak. Fillojmë. Po besoj që ka qenë debat dhe një muhabet konstruktiv, po themi kështu në lidhje me për dallim për emisioneve të tjera s'ka zëra të ngritur. Okej. Okay. Nuk ndërhyn kërkush në bisedë. Largimi nga studio nuk ka. Nuk ka largimi nga studio. Të gjithë flasim me rend, me rregull, është një emision i qetë. Në rregull. Kjo është natyra e tonalitetit e para, që fatkeqësisht në shumë emisione në tendencë me qenë atraktive, do të ka, mos them, që bëhen një farë formë skandale të ngritje zërit e tjera, dhe kjo komunikim, mendoj që është atraktiv apo jo nuk e di për shikusit që janë mësu me pa, dhe sot ngritje zërash, dhe diskutime me mas pajtime kështu, të thella, po me gjithatë sot është debat i qetë, ku shprehen mendime, përvoja profesionale,
secili sot nga fusha e tij jep këmbëvështrimin profesional dhe shpjegon sot për një fenomen caktuar. Dhe kështu do të jetë në çdo emision. A e shohim promon bashkë edhe një herë sepse ka shumë pak minuta që ka filluar në transmetim dhe rrjetet sociale, kështu që ndjekim bashkë dhe kthehemi edhe me disa pyetje tjera për emision. Po. Kjo është edhe promja, cila është dhe publikuar në rjetët sociale, më tërko pak për emrin, socion, ma shtjela pak, që mund edhe përshikua se të tësit? Sociologjis, sociale, onë në nënkuptan ndezje, onë se ishte edhe propozimi dhe që të bëjmë dhe në fillim socion, kur fillon emisioni dhe soci-off, kur përfundon, dhe jo le tjetë socion, se... E di sepse këto emërtimet janë gjithmonë, base nuk janë fartithtarë këtyne anglizmave që na po i përdorin vazhdimisht në emërtimet e emisionet, për shqyja dhe zdo subjektën dhe për bizneset tjera, po qëtu mendojshat që është me shkurt për të thëmë, për në bajtë bëndë dhe kjo është emërtimi. So që onë, onë në nënkuptanë, aktive. Ndezi. Ndezi. Okej. Unë të urej shumë suksese në këtë format dhe shpresoj që të ketë një rrugë gjatë dhe të trajtuan tema dhe dalim në konkluzionet që mbase mund ndikojnë aqë pak sa është e mundur në këndvështrimi dhe në qasën e gjithë shikuzve dhe atyre që ndjekin, po besoj të kjo ke besim dhe pritshmëri. Absolutisht, falënderit shumë. Në rregull. Në rregull. Kjo është vetëm një format i ri në cilën ti bësh pjesë e televizionit, por ke qenë edhe gjatë verës pjesë e televizionit, ke qenë edhe në kuadër të emisionit Vitit Ri, një emision shumë suksesshëm, një emision që shikuesit e televizionit tonë kanë pritur shumë mirë. Madje, tregon pak... Jam çudit edhe vetë. Pse je çudit? Jam çudit nga... Ka qenë shumë autokton, ka qenë diçka tek që e gjenë vetën gjithë se cili? Po, pikrisht të dhëtë tendenca jonë, dhëtë për të mos qenë ne vetë, duke kopju dhe të kulturat të tjera, dhe të përshohim që është pak e vështirë. Dhe të mështë exageraj, mështë janë tash kritikë vazhdimisht, po njerëzit me gjithatë këthejhen atë... Në origjin. Në origjin. Këthejhen në vlerat, në transhkimi shpishtrorit, që në do të sepse jemi gjenerat, anë që kemi pas një gjësh që ka qenë, dhe të menimentaritet super konservativ, tash më stëmë patriarkal, për konservativ, në nënkuptanë nësot nga ato adetit zakonit që da ti kemi pos, dhe këtu jemi. Në atë verën ka tonë është një... Mu më ka përqyë shumë, realisht ka qenë një shumë më ndryshë, muhabeti ka qenë më ndryshë, energjia që e këndën ka qenë larkë studiove, larkë mureve. Po, pikrisht, do të vazhdojmë edhe me këto emision, sepse emisioni socion është një edicion për 10 emisioneve, sepse du të ndërprerë pasaj për të vazhdu në tetor, në shtator dhe tor, po kjo emision dhe të vazhdojmë, mbete tradicional, me natë verën nga tonë vazhdojmë dykon prej korrikot. S'kemi pa maherët, ose të pak në këto viteve të fundit me tëmë, me zjam, që të afrojmë, misa me shumë e ndjejshë vetën që je aty, realisht tuk e bisedu. Êshtë interesant edhe misafir të gjithë që kanë ardhur, kanë qenë edhe prezent në emision, ma thoshin që po ndihemi të relaksum, po nuk po e dim pse. Okej. Dhe prandaj ka qenë edhe raporti edhe biseda ka qenë shumë natyrale dhe në fund të fundit njerëzit nuk dojnë dhe shikusit nuk dojnë prepotencë një farë forme prej TV-je dhe prej ekranit dhe këtu të gjithë kanë qenë ata që janë vetja atyre kanë tregu një farë rëfime të sinqerta. Cili epizod ka pëlqyer më shumë ti? Në base që ka qenë... është pytje që mund të lëndoj dikën prej... Nuk e besaj, nuk e besaj. Qirë, të gjithë kanë qenë të mirë. E para, ata kanë orë të gjithë atje ku e kamë në një farë si restoran, si vidhë. Në Mitrovicë, si nëme, po? Po në zonë në Shalës, në Veri. Të gjithë kanë orë atje, ambienti ka qenë normalisht mikë prejtë, kanë qenë mësafirë të minë në shpe. Nuk ka qenë studio, pra ndaj njerëzit kur largohen pak prej këtë ndryqimit, normalisht ndihin më të relaksum. Kur t'janë më të relaksum, dhëtë janë edhe më të sinqert, janë me humar më të mirë, ka një farë pozitivizmi për mënda këtë bisedës të. Ka qenë eksperiment, me thonë të drejten, ose dhe shato ditë këtën, këtën, edhe
s'kisha punë aty, as të restorani, s'kisha vendin, thash, me fillu bërë një emision, qëtu mës po delë diska, edhe jemi në katon, edhe një varë forme kemi harru, kemi fillu me harru, edhe kemi fillu me, mës thëmë, thët, me nënqmu katunin kështu edhe si emër, edhe si vend banim, edhe si lokacion, po të gjithë njerëzit tashmë veç po e shohin që vlerat nuk janë në këto zonat urbane, sepse qytetet e tona më veç po bëhen të pabanueshme, të migratora, po, të rënda për me jetu. Prandaj në këtë temë të gjithë mysafirët janë të mirë, ka qenë eksperiment emisioni i parë, por reagimet kanë qenë të jashtëzakonshme. Kam marrë telefonata për njerëz të panjofshëm. Nuk e di ai rrjetet sociale shumë i kyçur, por më ke dalë gjithandej. Gjatë këtij edit që ka pasur shumë gjëra virale që kanë qenë interes shumë ndatë për gjërat të reja. Po ka qenë humori autokton më parë, ka qenë humor social. Kanë qenë këtë çka thash, sepse a di çu shtojnë atë kur njeriu shkruan diçka. Me lot, edhe ata që lexojnë do të lexojnë me lot. Kur njeriu shkruan diçka duke qesh, edhe ata që lexojnë mund të qeshin po ashtu. E kuptoj. Po edhe këtu thotë kur ti je i sinqert në televizion edhe vetë shikuesi pranon do thotë një bisedë të sinqertë sikur kjo që ka qenë këtu. Gjithë kanë qenë relaksuar, kanë qenë muhabete të mira sociale, gjithë njerëzit e kanë dramat e veta, ngjarjet, humorin e vet. Sigurisht një pjesë e madhe tash një pjesë jo fatkeqësisht nuk ka pas me katunin lidhje. Po të gjithë kemi rëfime prej katunit, prej rëfime nostalgji, thot fëmirin, mënyrat tona atëherë primitive, tash që po i quajmë të jetesës. Përgjithsisht fëmiria na asocion me natyrën, asocion me gjelbrimin përgjithsisht. Absolutisht. Dhe këtu mendoj që ka, prandaj ka qenë emisioni i pranueshëm mirë dhe me shumë komplimente. Okej. Okay. Keni nisur karrierën në televizion shumë herët. Unë personalisht besoj plot edhe këtu që janë në televizion edhe plot që po na ndjekin, janë rritur duke të parë ty në ekran, që ka qenë një mbase nuk ka pasur edhe shumë në atë kohë, shumë formate të ndryshme të cilat ju keni qenë nën autorsi dhe nën moderim tëndin. Më tha pa kur hinëm në emision këtu në fillim që je kritikë dhe i shesh shumë formatet e tjera, shesh se çfarë po ndodh me tregun medial në vendin tonë, nëse do të pyesja të më bëjë një diferencë nga kur ke nisur dhe sot, cili është dallimi në thelb i të bërë televizion? Po e para ka pas kriter në redaktim, te kryeredaktori, te redaktori, flas për tri televizione atëherë kanë qenë KTV, RTV, RTK dhe TV21, këto tri kanë qenë, s'ka pas tjera. Ka pas produksionet cilat kanë punu dhe kanë pas në i gjirime dhe prodhime tjera t'jashtme në këto produksionet private. Po me gjithat në këto tre televizionet atëherë ka pas kriterë. Me gjithat ka pas kriterë, para. Sot me ndonë që s'ka? Po, shqyqot ashtë, jetojmë në epokë të skandaleve. Fatkeqësisht, për të provoku vëmendje, duhet me qenë skandalës. Dhe kjo është tragedia që pëndohën në media jo të ne, pëndohën në gjithë botën. Skandalës në nënkuptan që duhet me qenë jo i natyrshëm. Dë bërit sensacion? Sensacion. Një popull i vogull së mund t'japë ka shumë sensacione. Së kemi, së jemi pak. Dhe mendoj që e mira është që mediat në Kosovë zdoherë ma shumë duhet reduktuhen dhe po reduktuhen. Do të mbesin më të mirat, do të mbesin emisionit më të mira, do të mbesin autorit më të mirë po ashtu. Pjesa tjetër fatkeqësisht mbetet dhe thot e kaluar në rrjetet sociale në produksion aty, edhe pse televizionet tash kanë kaluar në rrjetet sociale, po mendoj që një reduktimi më të shumë kishë me sjell më shumë kualitet, më shumë vlera, një garë më të mirë dhe thot të prodhimit, të përmbajtjes, edhe të ngritjes nivellit përgjithshëm, edhe të edukatës, sepse kultura është nacionalizon, në vden po kështu me qenë një farë emisioni të mirë të... Edhe, televizioni ka tri emisione, s'ka tjera. Qëfar ke nostalgji më shumë të përat, ko qëfar të mungon tash? Këta që ka ndryshuar du, digitalizimi e ka bërë vetën, ke ndonjë nostalgji për atë kohë që... Jo, shqyqa, nuk kam nostalgji, na duhet përshtatëm i kohës, nuk po them thot që tash është keqë. Jemi dhe të këtu, tash është mundësia për gjithë, atëherë është e mundësme që ka pas dhe atëherë diskriminime, sepse nuk ka pas hapsirë për talent, sepse ka pas pak hapsirë, tash ka shumë hapsirë, po ka te për hapsirë për një vend që farë është Kosova, dhe është shumë mediume, dhe është vështirë të për të kriju program,
Nuk është letë mbajt televizion, nuk është letë me ndërtu emision, ti e di shumë mirë, gjitha ta që kam provu, e din, për shikusin e shumë e letë me u panë emision. Shembol, one kur i them dikujt që në show me së lejshën atëherë, ku ma abuzu me shëndetin, ku pas probleme me shëndet për shkak të stresit, nga kisave, orareve, është krim të ri, është kurje, autor, pastaj ki nga kisa shumë dojë, organizimi atëherë s'ka pasë, pëse mu më thoshin këta bashkëtetarë të shemull, i njefshin dikon prej artistëve atje, edhe njëri për ty në thoi kjo unë e njëni moderator në Gjermani që e marrin me helikopter të shvija. Omra ishin këto. Ne jemi, thot, në qdo kushte që punojmë, thot, normalisht, jemi prezent, më ndohim me sjetë diçka të mirë, që shikus me undi mirë, kuadër kësaj ka kriterë, është një farë kufirit, thot, i, edhe i humorit, edhe i kodeve tjera të të përgjithshme të kurje prezent në medium. Përgjithësia e fjallës publike, dhe mund pa dashin, najherë mundesh me fy, mundesh me nënçmu, ose diçka me s'pogudzoj, dhe thotë, kur jam i kujdesur në fjallë publike, s'pogudzoj edhe me, thotë, ka kategoritë caktuara, thotë, cilat mund t'i lëndësh, thotë, pa dashje. Prandaj këtu kemi dhe të... Në filozofia më e madhe të bërë i televizionën që të raportojmë dhe të informojmë pa e gjykuar dhe pa e diskriminuar asë në shtu që. Televizioni ka tri misione, informimin, argëtimin edhe edukimin. Ska tjera, që të tri tema janë. Argëtohen njerëzit, informohen dhe edukohen. A kuadrë të sajnë, dhe të jemi në që të tri tema, tri segmente, s'ka tjera, pjesë arkëtimit, pjesë edukimit. Ma përmendi një format i cili ka rritur të bëjt diferencën dhe ka përfshirë, jo shumë njerës, për ka përfshirë gjithë njerëzit, ka përfshirë masën, show muscleation, në cilin në atë periudhë kohore ka qenë pikërisht senzacion, qëfar foljëm, ka qenë diçka që nuk është parë ma heret, kur e këthen kohën mbrapa, përmendi shëndetin që ka qenë shumë sfiduës për të realizuar emisionin që të ka kushtuar dhe me shëndet, po kur e këthen kohën mbrapa, si e she në një korniz, në një plan, gjithat periudhë të show muscleation? Po, në thoshin që kemi bo një farë revolucioni në mentalitetin edhe në... Këto janë gjirime jo profesionale, fatkesisht është shumë interesante, këto që i shohim në për internet, janë gjirime edhe jo profesionale, janë gjirime që kemi bërë për qef me blerimin, në fatkesia e show me sëllëshën përveç që ka ikë blerimin atë botë, është arkiva e RTK-së e cila gati është shkatruar totalisht. Aty ka, dhe thot, më shumë se 300 skeqe që nuk i gjejmë, kam insistu, kam pyt, thot, me tërgjese. Cële ka qenë përgjigja? Ose nuk i gjejnë, janë shkatru, duhet procedur, nuk e di që ka ndodhë, thot. Ka gjirime atje, shumë me sëllesh, ne kemi bërë gjirime të fillu prej zonave dhe qyteteve në Europë, Paris, Bruxelles, Amsterdam. Ne kemi gjirime dhe të ultimit në kohë, ajo periulla e luftës dytë botërore, partizan me Gjermanë, kemi që atër e lëshim. Në U-Bot, është një U-Bot edhe filmi i nëndecës Gjermane, Amerikane, dhe që bohët, dhe në nëndecë kemi gjirime në Gjermani, nuk janë kërkën, dhe. Këto që i shojmë në për internet, to janë, dhe, mi u tregu gjeneratës tre, që janë kurgjënë, në fakt nga material dhe përmbajtit që nuk i kemi, janë shkatru, fatkecish, na atëherë autorsin e ka pas Radio Televizioni Kosovës, sot zdi ku janë, zdi në kërkosh. Thot, është pa përgjithsin, është edhe jonja, edhe imja, edhe kolego tim të ndjerë blerimit, që nuk kemi interesu në është ta me i... Kemi pas disa videokaseta që i kemi marrë si materiale, për e në materiale të dëpta, thot, pastaj për t'i konvertu në kësi format digital. Po, nuk janë. Shumë gazetarë dhe shumë njështë të televizionit tonë që të funosh televizion dhe të bësh intervisa dhe të realizosh formatet e tilat, ndryshon pak dhe këndvështrimi për jetën përgjithsi. Këndvështrimi për njerëzit, sepse puna me audiencën është gjatë gjithë kohës, ne e dim shumë mirë që duhet shumë se qëfar pëndonë vend, që pastaj të kemi edhe realizim të emisionëve të ndryshme. Ka ndryshuar të këndvështrimi duke bërë televizion? Atë ka ndryshuar si karakter? Unë kam problem me kujtesën, me njerëzit, i harroj shumë. Ja rëj shumë, bile po shpesh po bije, dhe thot në raport me shumë njerës po bije si një farë ignoranti, si njëri, mos me thoni, pa edukum. Duke mos i përshëndetur. Po pastaj pju tregoj njerës dhe që harroj, thot kam qenë, thot kam, se
këtë më shumë e kam pësu pak ma vonë, kur kam moderu kuizin kush do të bëtë milioner, aty kemi pas shumë në profil. Dhe si quhët shtu në... Groplan. Në Groplan kemi pas shumë njerëz, shumë profesione, shumë ftyra, shumë përvojat e njerëzve. Dhe kjo dhe sot kam diku pas ta edhe ma shumë. Që të shosh gjithë njëjtë. Po, e kom vizitu dhe psikologun, kam bisedu dhe sot për këtë problem, po i haroj njerëz. Dhe... Përgjigja psikologu ka qenë që me rëndësi është atë kujtohen pastaj. Po, pastaj jam gjendë të me tregu ku kemi ndajt, që kemi folë, kush ka qenë prezent, ndoshta edhe temat që kemi diskutu. Po, televizionit ta bën trunin si kur kompjuterin, mjafton të kesh ato folderat edhe në moment që ti klikon, hapën, pastaj informat. Dalin gjitha njësit. Kjo ka qenë tjetër projekt shumë i lodhshëm. Po dhe i shumë i suksesshëm. I shumë, po, absolutisht, po, shumë i lodhshëm. Qa kalon më shumë të të kush do të bëhet milioner? Atë kalon më shumë të kjo pjesa e vigilencës? Absolutisht. Qenurit shumë i fokusum të... One për natyres jam një farë tip kurioz, që më ndërëson me lidzu gjithë shka peti e tjera. Do të këto ishte një përvoje mire moderimit dhe këto është kombinu ajo mënyra e teknikës edhe të prezentimit dhe të komunikimit me ata kandidat. Po, unë mendoj që është një filozofi shumë e madhe tek... Ngarkes ka pas vazhdimisht, sepse ky format është shumë strikt, mbikëqyrët vazhdimisht. Nuk është një lloj aktrimi që të bësh mimikat e tua, që të mos lësh në nënkuptuar për përgjigjen e sakt. Ka pas teknik. Po besoj, je përballur edhe me këto. Ka pas teknik për me hutu gjua e trupit pastaj patjetër. Absolutisht, un jam një sepse kam marrë edhe trajnime të komunikimit, përfshin do të prej komunikimit verbal deri te gjua trupore, po këtu do thotë ka pas edhe tipa genial. Nuk do të thotë që un kam qenë këtu i dituri, të diturit kanë qenë kandidat jo un. Po për parësia do të përsia, sepse ti ai që vendos normalisht në këtë komunikim dhe kjo do thotë ka qenë mjaftueshëm me lodhshëm, sepse ka pas strategji. Produksionin nuk kanë qenë shumë të interesum me pas fitus, sepse buxheti, shkon buxheti pastaj, edhe kështu me radhë. Të merë malli për këtë format, do doje të rikëpeheshe? Absolutisht po, kjo është një format që kushtën, nuk e di cili medium mundet me përbalu, sepse para si franshizë, si format duhet blihet, pastaj ka je i obligum, thot që në gjdo, deri në milimetr, në gjdo segment t'i përngjoj prej skenografia, dritat, janë aplikacionet, janë software, pastaj edhe të dritave të këtyre grafikave, e tjera njëra, ka regula pastaj për brenda, ka regula që asë njëherë nuk guxon me falë asë një prej kandidatve që bije në zero. Kjo ka qenë problemi maj malë të këni, sepse kjo ka qenë formati i gjithë shqiptarve, dhe për shqiptarë Maqedoninë, dhe Shqipëri dhe Kosovë, për 2 vjet e gjys, dikon kanë qenë gjithsej mduket 50 emisione që i kam realizu, po problemi maj malë ka qenë kjo rënja në zero, rënja në fillim, sepse kërkush nuk pranon ti publikohet një dështim i tillë mbrenda një kuizi si kur milioner. Regullat kanë qenë për shembull strikte që duhet më publiku, marë parasysh mentalitetin tonë, tek ne bullizmi është shumë i shprehur. Ka pas njerës që janë lutë, janë përgjëru, të që mos më publiku, këtu bije ndesh më sëndaj me regullat e produksionit, atje, e formatit, e tjera tjera. Me gjitha këto formate, kur shojnë njerëzit në rrugë dhe kur takojnë, cilën formata përmendin më shumë ti, nga cilët të përshëndetin edhe janë të gjeneratave të ndryshme? Gjeneratat pak më të moshuara përmendin Show Me Selection. Në regull. Ka të tjerë që kujtohet milioner, pastaj, po, është interesante, njerëzit më nuk mbajnë men, njerëzit mbajnë men vetëm informatën e fundit. Atë që ka je prezentu në fund, nëse ty të kam pa dikun, thot kjo është prezente, një tash dhe thot veç kemi me fillu si shoqëri, gjithandaj botës me vujt dhe thot prej kujtesav, prej memorjes, kemi dhe thot jemi të bombarduar me informata, tash më veç po bohën u lumtime shumë qka po i knasht njerëzit në këtë scrolling e telefonit, tash po flitet që janë 7 sekunda interesante dhe gjithë bojnë scrolling. Kjo është edhe një lumtime atin në Amerikë që nuk kanë në... Durim, njerëzit shojmë një film, shojmë një dokumentar, është zvogluar përqindja në cilën mund të kesh durim dhe përmenda koshiencë për të
rrjedhën në ngjarje. Ska përqendrim, ma, ska përqendrim, do të valoni, valon sa në hasë që përmendi të emisioni. Pra zbëllon t'i shka? Po, ja përmendi që 90% të njerës dhe bëjnë scrolling, dhe okay. Vetëm lëvizin gishtin, 10% për tyre klikojnë ose reagojnë. Tash, në këtë farë... Kjo fletë shumë. Këtë fletë shumë, sepse të njerës të kërkojnë vazhdimisht. Një lëmë tim tjetër është bërë për këtë farë... Si po e quajt dopamin duket, së është qajo një farë... Hormoni lumëturisë. Hormoni lumëturisë, po njerës të kërkojnë vazhdimisht të rrjetit e TikTok, zakondesh, të video të shkurta i bëjnë njerës lumëtur, dhe kryojnë vashmërin pastaj, që vazhdimisht të shohin diçka. Tash gjithë shka po shkon duke u minimizu, kemi për shembull një Amerika po reagon mas mirë, të, po dalim për këtemin tim. Dani e detyron, për shembull, zi e keni pa, detyron këtë platformën TikTok, ose të kalojnë pronësia Amerikanës, do të mbyllet. Shtetet e kontrollojnë për shembull ato algoritmet e TikTokut të mendoj. Po pastaj është e pamundur sepse pastaj edhe po ka revoltim shumë të njerëzve që të krijojnë për këtë rrjet social, njerëzve që e përdorin, është shumë vështirë me ikë në rrjetet të tillë, shumë vështirë me ikë digitalizimit. Kjo çfarë duhet të bëjmë është që ta monitorojmë mirë vajza jetën. Vajza ime e ka këtë plat këtë aplikacion në Who Wants to Be Millionaire. Okay. Për kësaj do të desha që luan, kjo më gëzon shumë. Që të paktën krijon dije, t'jap diçka. Po, jo, mundësit për më zhvillu janë për informata, për të eduku, për të zhvillu profesionalisht në çdo fush janë të pakufish me tash. Po, fatkeqësirë, do të thotë, jemi të orientum, do të thotë, ka çmendurit, do të jemi të orientum, ka çto përmbajtje, senzacione, skandale, do të thotë, që janë jo të natyrshme. E përmendë vajzën, duhet të ndalem pak edhe familja, para se të përfundojmë bisedën në studio. I përmbushur profesionalisht, përmend të format të suksesme, po përmbushja edhe në familje nuk ka munguar, ma atje sot jeni i përmbushur shumë, pa. Si një prind, për deri sa regjia, po më dimon pak edhe me ilustru bisedën, të rëkom pak sa është e fështirë me bë këtë balancin, mes televizionit, shumë vite merët, pas ta edhe kujdesin taj fëmijeve, më thuaj pak. Një portret shumë i bukur familje. Gati pak edhe gati asë njëherë nuk kam folë për familjen, kam dëshirë sot me mbajt, ju për publikoni fotografinë me kam edhe një djallë, nuk është prezentu. Po. Kam një djallë 24 vjeqarë, jetën, studion, punën në Budapest, po ashtu është si asistent profesor që unë e knasna që ka këtë titull di matematikës analitike atje, ka studiu një ko në Prishtinë në regji filmi, ka qeni pak naqën, është një farë tipi kështu demonstrativ, është një rebel i vazhdushëm, thot, për të protestu. E shë vetën në... tek djali? Po e shë, po edhe unë kam qenë kështu vardimisht aktiv a daj për të në protest, po këtu jemi një vizit. Aha. Vajzat, unë jam me vajzat pak më shumë i lidhën, kam vajzën, vajza është studion në bioteknologji, fëmijët i kam orientu kryesisht ka shkenca. Ok, këtë është me i mbajt larg ekranit, a? Po, nuk e... Më duket që po, i kam fakt që i kam orientu, po ju ka qenë dëshire tyne dhe ka qenë shumë mirë aprovuar. Unë për shembull kam qenë shumë kundër kur djali ka regjisuar regjinë e filmit. Shumë kanë qenë kundër, bile jo mërzit. Pse? Me gjithë talentin e ti, ka qenë edhe këto produksionet që i ka bo, kanë qenë geniale. Prej, do të këta jënë, këto jënë dhe të thotë vlerësimet të profesorëve të ti. Po, momentalisht, thot, në Kosovë, një gjenerat ma heshme e kam pasi si tragjike dhe me shumë probleme për i beti. Dhe këtu, thot, kam mendu që dhe djali do tjetë pjesë qasaj e hapsirës të ta mundshme për me kriju e tjera. Po. Këtu jam e një pambesa, kështu po. Të motrës, të vlaut e tjera. Ta im ledhe gjithmonë prej që kanë qenë fëmi dhe mu mdojnë më shumë, dhe kam qenë njeri që më shumë një më kushtu kohë, të gjithve. Për gjithë ke pas kohë, a? Dhrafise, i gjatëm të ndrafim sa pa i me ndishmë publike në rjetët të asë sociale, dhe ashtë mështë po e bëjmë si bizet, po. Të marim pak zë shpesoj që nuk... Në regullë jemi, ja. Në regullë jemi. Okej, për gjithë ata që përna shohen, që do është të mesajë i balancimit mes familjes dhe punës, ose se ka rritur të bësh te edhe pse kohërat ka ndryshuar? Po, aty vjen motivi, të familja vjen motivi. Nuk mund t'jesh i suksesshëm, po nuk pa të familje dhe thot dhe harmoni dhe nëmëturin familje. Nuk ka sukses. Nuk përmbushet njeri u këtë. Nuk e di kush është ai njeri që mund të përmbushet, thot, pa e pas mundësin. Ne shohim në shta një jetë këtu pak interesante. Në rjetët sociale, në utimet të ndryshme. Po, unë me gruan time kemi pas një fillim shumë të vështirë.
Kemi pas jetë shumë të vështirë, të dytë kemi qenë refugjat prej pjesës veriore të Mitrovicës, kemi jetu thot, në mungesë të kushteve elementare, për shembull ka qenë marrveshja tash, sepse për qytetet e reja duhet me qenë shumë... Krenarinë të kushtet që natë njëftohen sa. Po jo, po marrveshja ka qenë për shembull që gruas janë thonë ti do të vazhdosh për shembull me studimet, gruaja mm-hmm. është doktor shkencë në fushën e inxhinierisë së mjedisit dhe është profesor universitar. E përshëndesim. Po, unë kam thonë, do të punoj, ti vazhdo me shkodimin, kështu dhe në kushtet çfarë kemi qenë në Mitrovicë. Jam shumë i lumtur që dha këtë këtë, dhe është një mesazh që të gjitha bën po, kur je bashk, kur je bashkuar dhe kur ke besim të njëri tjetër, është gjën kusht në vështirë, ose një jetë shumë të lumtur, po çefi që ma tha kët. Jam vetë të fundit të intervistës, nuk di alam diçka pa thënë, përveç se sot janë nesër nga 22:30, u munduam të prekim disa prej temave, se dhe formati kanapes është i tillë. Faleminderit shumë që ishin në studio. Faleminderit edhe ty, shpend, uroj suksese. Edhe njerë po të komplimentoj. Faleminderit shumë. Unë gëzohem kur shoh moderator të mirë dhe po them fatkesisht ka shumë në përmedia në tendencë, po duhet t'ju them gjithëve që duhet të punojnë shumë. Definitiv. Nuk po them që jam senior vet, sepse nuk e pranoj, po do të kuroj edhe ty të thotë. Faleminderit shumë. Kam përcjell shumë misionin tua, të gjithë frekuencën që ke, urime edhe ty. Faleminderit.